Ποιος τα ασαμπλέ, για ζαγόνσμε, θύρου να σύπαστα τούτε να νιτ πέστατε φαντάρε. Φίλοι μίσου του θύρ κομιθέτε τρετούς, οι τσίλοι μόρι βενδύν προθύρε να ασαμπλές για ζαγόνσμε. Να ασαμπλέ μόρι πιες γιθ κρυτάρτε μπασκίδε, τε πέσμε τε μπασκίδε δε κρυτάρτε ξύλα μπασκιάκ. Να τρεδίετ μόρι πιες νίζετε τρε, ζόδομ στάθην τρετούς τε ekipin drejtues të shoqatës. Shoqata kishte 2 vjet që nuk mblidhej, asnjë nga anëtarët e asamblesë nuk vjen ndjeni për asgjë. Pas propozimeve dhe votimeve, u zgjodh për kryesia e asamblesë së shoqatës, të bërë nga 3 vetë, kryetar unë dhe nën kryetar Alma Hoxha dhe nën kryetar tjetër Ilir Gjakovi. E para punës ne nuk merremi me fantazira, se çdo gjykata kushtetuese, kjo është një shoqatë që vepron dhe kur shqetimi i qartë në shoqatë aderojnë bashkitë, jo kryetarët. Pavarësisht dhe aderimi i bashkive është bërë me vendimin e këshillëve bashkiake. Kryetarët janë përfaqësuesit e bashkive në shoqatë dhe nuk ka të bëjë me emrin e kryetarit. Çdo kryetar me që nesër përfaqëson dhe kryetar këshilli përfaqësohet automatikisht në Komitetin Drejtues dhe në Asamble. Komiteti Drejtues përbëhet nga kryetarët e bashkive dhe Asambleja përbëhet nga kryetarët e bashkive dhe kryetarët e këshillave. Pra këtu nuk kanë të bëjnë emrat, këtu ka të bëjë bashkia dhe ne përfaqësojmë bashkitë që ta çarçojmë këtë dhe nuk ka drejt askush ta privatizojë.